Eni, përshëndetje, mirë se erdhe. A pritëshin këto arestime, çfarë provash ka prokuroria për ndalimin e tre infermierëve dhe një sanitareje? Fakti lirë, pritëshin për sa kohë prokurori i çështjes, i cili ka ndjekur rastin që në zbulimin e parë të mashtrimit nga ana e sanitares Tire Aldervishi, deklaroi në gjykatë se ishte i prirur për ta çuar këtë hetim deri në fund dhe për të parë nëse kemi të bënë me persona të tjerë të implikuar për shkelje të kësaj natyre. Prokurori Bledar Valigaj ka bërë sekuestrimin e një sër dokumentesh, do të thoja, në spitalin Shefqet Ndroshi, pra me kartelat mjekësore, librin e shërbimit, librin e hyrjeve dhe daljeve në këtë institucion të kthyer tashmë në COVID-2, janë sekuestruar pamjet e kamerave të sigurisë për aq mundësi sa ka dhe në pjesët ku ka kamera sigurie të spitalit, por edhe bizneseve rreth kryesisht lokaleve rreth spitalit. Dhe prokurori ka arritur në një përfundim se pagesa apo shpëdërimi i detyrës nga bluzat e bardha në këtë rast infermieret nuk është një rast i izoluar vetëm me sanitaren Tire Aldervishi, e cila mashtronte në fakt që ishte infermiere, por kemi të bëjmë me një skem të mirëfillt dhe akuzat në fakt po të shikojmë dhe për infermiere, tre infermiere të arrestuara janë shpëdërimi i detyrës dhe mashtrim. Pra nuk kemi akuzë për korrupsion, por sa kohë kemi akuzën e mashtrimit që është një akuzë edhe më e rëndë për pos shpëdërimit të detyrës. Pra, në këto arrestime bëhet fjalë për raste të rinj apo jo? Nuk bëhet fjalë për rastin që tashmë është vënë në pranga. Po, edhe në dokumentin zyrtar të njoftimit për shtyp nga prokuroria e kryeqytetit bëhet mendje dhe të paktën të lehtë kuptohet që kemi të bëjmë me raste të tjera pasi janë marrë pyetje shumë persona. Besoj që në deklarimet e dhe në provat e prokurorisë që do të bëhen publike ditën e nesërme ose të pasnesërme në gjykat, do të bëhen me dije edhe kush janë provat konkrete, pasi mund të kemi edhe personat e tjerë kallëzues të familjarëve të prekur me Covid që janë trajtuar apo po trajtohen në spitalin Shefqet Ndroshi, të cilët kanë deponuar një denoncim dhe më pas prokuroria ka vijuar me hetimin. Pra Eni, po konfirmoni në një farë mënyre që do të ketë arrestime të tjera? Në fakt, prokurori i çështjes ka shprehur se do të shkojë deri në fund të hetimit. Sigurisht duhet parë dhe qëndrimi që do të kenë tre infermierët e ndaluara përpos edhe sanitares tjetër që është ndaluar për të parë kush do të jetë qëndrimi i tyre, a do të pranojnë të bashkëpunojnë me prokurorinë dhe të tregojnë nëse në këtë skem janë përfshirë edhe persona tjerë, ndoshta dhe mjek. Prokuroria paktën e ka çuar stekën goxha lart. Mbetet për të parë nëse kemi në këtë skem, siç thot prokuroria, të mirë organizuar, të kemi të implikuar mjek apo persona me detyra më të larta se sa infermierët apo dhe sanitaret. Po, ndërkohë deri më tani nuk aludohet se mund të jenë të përfshirë edhe mjekët në këtë skem, le të themi. Nuk mund të paragjykojmë për sa kohë nuk kemi raste konkrete apo element të veprës penale të kryer nga mjekët e Shefqet Ndroçit, pasi në rast kundër besoj që prokuroria, nëse do të kishte prova, do të procedonte edhe në këtë rast me urdhër ndalimi edhe për mjek, nëse do të kishte prova dhe dyshime të arsyeshme. Po ama tashmë është konfirmuar se bëhet fjalë për një rrjet të tërë apo jo? Sigurisht, në fakt ne i lirë gjatë këtyre muajve ku pandemia ka kapluar dhe në vendin tonë kemi parë denoncime të shumta, jo vetëm në emisionet investigative, edhe në edicionin e lajmeve në Euronews ka padur deklarime nga familjarë që qëndrojnë jashtë mjediseve spitaleve për kërkesat ndryshme nga stafi mjekësor për te i çdo lloj mendimi në këtë situatë ku ndodhet vendi, madje edhe në parashtresën e prokurorisë për pos pjesës penale bëhet dhe një shkrim ku thuhet se mjekët në çdo lloj kundështim me bluzat e bardha, parimin e solidaritetit apo gjendjes ku ndodhet vendi kanë kryer këto vepra që janë për rrit vërtetë shumë të rënda. Po, Eni, të falenderoj për këto informacione që ndave me ne këtu në Euronews Now. Faleminderit. Turi punë të mbarë.